përba pasyrës, kam një personaj i cili është i ri në media, në fakt shumë pak që ka dalë, por për një javë bën xhiron e të gjithë rrjeteve sociale shqiptare, njerëzit ty në YouTube pa fund, sepse një provokim televiziv nga një kanal i ri i cili është hapur, që quhet Zjarr, i dogji njerëzit përgjithësi, do pam dy vajza, të cilat dolën të jepnin lajme, një emision 360 gradë quhet ai, ku jepet informacioni, dhe dolën në një formë shumë çuditshme. Njëra prej tyre është Enki, vajza që kemi sot përballë pasyrës, që Enki Braçaj, mos gaboj? Po. Po, 21 vjeç, që ke mbaruar gazetari dhe marrëdhënie me publikun, dhe vajza dolën me pa sytjena, pa dolën në një mënyrë provokuese, edhe filloi u bën nami. E priseti që do bëj nami? Po. Në radhë parë më falë të korrigjoj. Më ta thosh edhe me xhaketë zbërthyer, do ngjante pak më lezetshëm, sa të vija të bombën që pasutina. Po, edhe ju atë qëllim kishte dhe Ismeti dhe ju bombën donit, nuk është se si bombën ai dha juve. Ne thjesht bëm një format të ndryshe. E prisja reagimet, absolutisht, duke njohur paragjykimet në këtë Shqipërinë tonë të famshme. Jo aq shpejt. Domethënë bëm bum shumë shpejt. E quan bumin një gjë të mirë, fakti që njerëzit u morën, nuk u morën me përmbajtjen, po u morën vetëm me pamjen tuaj të jashtme. Jo, kjo më la për të dëshiruar dhe më ka ardhur shumë keq, që mund të merreshin me përmbajtjen, mund të merreshin me gabimet që bënte speakerja, dhe jo me xhaketën. Gjithsesi ndihem shumë e lumtur për faktin që kolegëve të mi tashmë ju kanë ikur hallet e tyre dhe hallet e tyre janë zvendosur me një xhaketë. Po, mirë, pse e shpam vetëm xhaketa, pse e minimizon? Nuk e minimizoj absolutisht, ajo është një dekolte. Ty të duket normale që t'japësh lajmet në atë, ose të bësh një emision ku flitet mbi lajmin në atë formë? Po, absolutisht që po. Të sjellësh diçka ndryshe, mendoj se ka ikur koha e copy-paste-i njëri tjetër, televizionet janë shumë të lodhshëm. Menduam diçka ndryshe sallëm. Jam dakord, i ke par në Brazil, Venezuelë, në vendet e Amerikës Latine apo në Rusi aplikohen format të tilla, po ato shkojnë edhe më tej. Zhvishen akoma më shumë, e ke imagjinuar për shembull që ju të dilni topless ose të dilni me rroba banje dhe të jepni lajmet? Jo. Absolutisht jo. Pse? Pse? Sepse për aq pjesë që më dha të bëja, e bëra. Absolutisht me dëshirën time. Mirë, ma shpjego pak kujt ishte ideja, kam përshtypjen e Ismetit duhet ishte, po si u apropozoi dhe si u bindi, sepse e the shumë mirë, në Shqipërinë tonë të vogël kjo është një lloj është një gjë ndryshe. Jemi në barazhukime, bëhet Shqipëria shumë e madhe. Po. Varet nga çfarë ndryshimi shikoni. Si ma propozoi? Ishte një ofertë pune. Absolutisht. Nuk e di nëse keni parë Eurovisionin, këngëtarët e Eurovisionit. Nuk mendova që ka diçka të keqe, edhe prap nuk e mendoj absolutisht. Po mirë, po ti flet aty për gjëra shumë serioze. Dhe vëmendja nuk është tek ajo që thua ti, po është pak më poshtë, është te dekolteja jote. Kush do ta çojë vëmendjen atje, është i lirë ta çojë. Për mua e rëndësishme është që un jam duke dhënë informacione për publikun shqiptar. Mirë, në rregull. Po sot, se kam përshtypjen që të gjithë prisin që sot ti të vije pak më e zbuluar. Pse vendose ti kështu të na jepje edhe ne pak audiencë? Ju kërkoj shumë diesë që ju zgënjeva. Mirë, në rregull. Përballë pasyrës është një lloj interviste përballje me veten. Nuk më the ta mbushim mendjen me të parën, domethënë ishe që fillim dakord, provokoi ideja të joshit të ngacmoj apo dyshove e diskutove me njëri? Absolutisht, me familjarët e mi diskutoj çdo gjë, sikur të diskutova edhe këtë pjesë, por që më besoj që nuk është se e mendova lehtë. Absolutisht, është diçka shumë e madhe. Dhe e dija që një moment do vinte ky ndryshim, sepse sikur të thash, njerëzit ishin lodhur gjatë nga rutina e çdo televizioni. Dhe thash, pse mos ta bëj unë? Po mi, bas pak kosh, kjo edhe kjo juaja do kthehet rutinë. Dhe më thënë, se ti nuk, nëse do të regosh vetëm kaq, atere njerëzit do mësohen dhe nuk do bësh dalim nga pjesa tjetër, se televizioni konsumohet shpejt. Po pasaj? Nuk do ketë më dekolte? Apo do jetë gjithmonë standard? Ajo është standarde. Ne nuk e bëm për bu,
Është që se bët për bum, që e bët për bum, e bët për bum dhe kjo pun. Po po ta këshim bërë vetëm për bum, më besoj që ta ndë ishim bërë thyër. Po s'do ju ndjeki njerëzit, s'do kërkoj në YouTube. Si ishte era e parë? Kur u transmetua për erë parë? Edicioni parë? Në datë 24 qeshorë. 24 qeshorë. Si ishte në studio atmosfera? Kishe kameramanët për balë, ti kishe pak siklet? Duke qënë se... Kisha bërë prova dhe më për para. Me atë veshë? Sikleti është normalisht, por që... Besoj që do dilja mirë dhe besoj që dola shumë shumë mirë. Dole shumë mirë, je e bindur për të. Absolutisht, po. Ti ke mbaruar gazetari? Vazhdoj gazetari. Vazhdoj, më falë, vazhdoj gazetari se e 21 vjeç. Është kjo gazetari profesionale? Pa tjetër që po, absolutisht që po. Ati punoj me seriositetin më të madhë të mund, që unë që të dilja në atë ekran, kam bërë pa fund prova, kam punuar jashtë masë shumë, sinqerisht kam punuar shumë, dhe momenti fundit, apo detaj fundit... Dhe ke bërë prova për spikerim? Prova për spikerim. Dhe detaj fundit ishte ajo që pam në gjaketa. Gjaketa vajta më bëra masë, të qepa dhe... A ju shtua i fundit? Absolutisht ishte i rëndësishëm i fundit, po jo më pak i rëndësishëm. Do me thënë, të ka i televizion, duhet kesh masën, duhet kesh mbaruar gazetari dhe të kesh masën e gjoksit madhe, a vejo? Jo, nuk ka lidhje fare, vajta tjetër se kash masë të larë. Tani, ti mardhëni me pasyurën si e ke? O, shumë të mirë. Kalon shumë ko për parësaj? Sa mundëm. Kure ke, je një gocë koket, do me thënë pak të përqenë të kalon shumë ko për parësaj, apo je pak qunë haram? Që vetëm kur del fillon e regulohesh, si është Henki? Jam so-so. Ajqe dhe koket, ajqe dhe qunë haram. Nuk jam nga do tipe që ua mami qërpiku, por nuk jam edhe nga do tipe që nuk më përqenë të dalë për apësyrës. Mirë, ti the e diskutova me familjen, qëfar të thamë prindrit kur të morën vesh formatin e ri që do diljen në emision? Duke qënë sa ta mjojnë shumë mirë, sepse thash unë kam mardhënje fantastike me prindrit e mi. Moment i parë ishte jo po e nkë që po bënë, jo po e nkë kështu, jo po e nga shtu. Por më shumë shpejt thanë që e kuptuan pjesën që ky është një format. Dhe pra të që unë dua të absolutisht të theksoj mësë shumë të është që ky është thjesht një format. As Enki nuk përfajsoj të gjaketa dhe as gjaketa nuk përfajson as pak Enki. Që do të thotë? Ma shpiko pak të. Që do të thotë është veshje televizive. Është veshje e programit saktuar. Si është të shojë njërzit, ndryshe shokët, miqë, të afërmit, se... Ja, absolutisht të njëjtën. Ja, po i dashur, si e ka reaguar? Kushtaj që kam të dashur? Mos, edhe ti, tipike nga këto, që s'ke të dashur? Pse s'ke të dashur? Tipike? Po se gjitha gocat e ekranit që i pritën s'kam të dashur shumë. Nuk me intereson që thënë të tjerë. Po pse s'ke të dashur? Pse nuk dua. Pse nuk do? Sepse është jeta ime dhe vendosë unë. Vendosë ti, për nuk e pasur asë njerë të dashur. Absolutisht nuk e thash këta. Po pëse, jeshtë gënyu e shumë ka dashur era fundit. Nuk flasë për jetën time private. Nuk flet për jetën private, po bërë mirë, se jeta private në gjithmonë timon për më shumë. Nuk me intereson. Mirë, në regull, ti, qëfar qëllimi i ke jurë gazetaris? Kur ishte, kur e ndave trurin dhe cile ka qenë e i moment që ke parë ti në televizion apo në gazetarin e shkruar apo në radio, që ty të bëri të triqesh nga gazetaria. A ka një moment kur ti the po, unë duat bëhem gazetare? Më bajnë mëndë që kur kam qenë e vogël që prezentoja këto mizet e palatit, gjithjetën. Të pakten që nga momenti që unë bajnë mëndë dhe deri më thotë. E, po speaker, jo gazetare. Si për shumë dhe imaginon vetën duke dalë në teren në ko zjedhjesh apo në një ko krize duke raportuar? Me taka apo me atlete? Me atlete. Me atlete. Mirë, si ndihesh sot për bëhë pasyrës? E mbuluar. Po, shumë mirë. Unë gjithmonë i pjesë vajza, se kërësisht vajza e intervistojmë. Shive pak e nga një dhe gjej pak defektet. Sot, sot, jo në përgjithsi. Qëfar nuk është mirë? Grimi, klokët, fustani, ha? Tani të bëjtë si ato delikate, të uasë të shmirë, të bëjtë gjasme, apo të them të vërtetë? Jo, të vërtetë, të vërtetë. Absolutisht gjëgjë perfekte. Gjëgjë perfekte. Ke sigurin ato që bënë, a? Absolutisht pa. Të trëmbë në një gjë? Asgjë. Pse? Sëpse frikën, ja kam vetëm zotit, gjë në tokë që egziston, absolutisht ja. Mirë. Si ndryshon Enki nga ajo që del aty që pam, nga ajo që është në jetën e përditshme? Është shumë sport,
është gjithmonë e mbuluar. Po pse e thekson këtë gjithmonë e mbuluar? E ke kompleks? Kompleks? Po atëre pse? Nëse da kisha kompleks, nuk do dilja ashtu. Po pse nuk zbulohesh? Sepse ndihem rahat dhe më komode e mbuluar. Si do të thotë, i ke bezdi shikimet e njerëzve? Ta i të bëjnë qikë shru si vipe, thua ti. Bëj si të duash ti. Nuk nashkon. Sepse jam natyrë shumë sport. Dhe mendoj se në roba sport nuk parahim shumë dekull të jam i një fundi këtë gjyret. E qartë. Janë të dalë nga moda. Janë të dalë nga moda. I ledzove ti komentet dhe gjithë breshërin e rjetëve sociale që filluan kundrejt... Si quhet vajza tjetër? Elionës. Eliona. Që filluan rreth jush. Ami qanë këto e u digenerun lajmet e letë ngrijemi, bënde prot peticionet. Jo, më po prisja të hape në i faqe të bëhemi ka shfanë sa të vrasti me inkim, po shushur zdo të kjo nuk u hapë. Shpëtuam nga vdekja, si prita. Nuk besoj se ndo kush ka shef të përflitet për keqë. Po, sigurisht. Por shë e kisha para pregatitur vetën që shiko sepse kjo do përflitet, është diçka e re, është diçka ndryshe, syri njeriut nuk është mësuar, ne për pare gjykime shqyemi. Por shë si përfundim, u mërzita, nuk mund të them që su mërzita. U mërzita në fillim? Absolutisht po. Sa zjati mërzia? Se kalon. Mjaftushëm. Ja, akoma e mërzitur? Sa për të më dhëmë forës për të ecur akoma më mirë. Ja, akoma e mërzitur? Jo. Nuk mendoj se ja vlenë. Edhe di qëfar më bërë për shtypje? Sinqerisht, ledzova media turke, media serbe, se ka qënë një ndërlajmet më të ledzuara në Turqi. Dhe e kështë dhënë titullin aqë bukur sa dhe aqë real. Dhënë, në Shqipëri është një televizion ndryshe që jep lajme me gjaket zbërthyër. Ndërko që këtu në Shqipëri... Me gjaket zbërthyër japin shumë lajme. Me gjaket zbërthyër dhe pra të brëndshme nuk japin shumë lajme, që ta sjarojmë. Që rëndë si ka kjo? Po ka, pa i përbëri lajme, se që bëri lajme? Një vajsi e deli jep lajme, zbërën lajme. More, nuk diskutojë që ishte pa të brëndshme, sepse ati e bëndë e fotua bam, që shikojë se është pa të brëndshme. Po mi pa gazetari, ti e di që gazetari kërkon lajmë, ja i një ishte lajmë. Ishte lajmë egzagjeruar, absolutisht. Ti thua është një dekolteje drejtë këndore, ti thua është nudo, wow. Ajo nudo si që. Tërko që ty të shkovit e Ilajda Dani, pa dashur absolutisht ta ofendoj, më përqeu shumë fustani saj, në Eurovision. Ne ishim aqë të mirë, sa para një viti pranuam Conchitën që fitoj Eurovisionin. Dhe sot bëhemi aqë të qi, kur vjen fakti për një dekolte drejtë këndore dhe duat a theksoj shumë mirë. Qëfar të thot drejtë këndore? Jo tre këndësh, drejtë këndore, e drejtë. Drejtë këndësh, po. Se ka dy lloje dekoltesh. Po, po. Po ku është diferenca nga drejtë këndësh? Se ti nuk i ke parë të tre këndëshet në për televizionë? Jo, drejtë këndore është vetëm si ju që i kishit drejtë. Po. Mirë. Po ty në Facebook mesajët e erdhen, komente në inbox të erdhen, kështu kërkesa për martesë për fejes. Po për martesë më ka ardhur një sot sinqerisht. Edhe? Por jo, jo, absolutisht. Jo, sigurisht që do martohesh, jam shumë... Qëfar të thoshte? Budalliqe Facebooku, ngjelen budalliqe Facebooku. E di qëfar më bëri për shtypje? Seriosisht. Ishte një tip që duke qenë se më bën shumë për shtypje këto që u shkruan, komentet, dhe i mbajnë mund komentet me emër mbi emër. Aq herë mund t'i kemi rilexuar. Dhe ishte një tip që kishte vjedhë vrerë në një koment, dhe ndërkohë më shkruan mesazh në inbox, në Facebookun tim personal. Enki je yll, mos i dëgjo këta, se ja fusin kot, ti e kështu ti ashtu. Dhe kuptova edhe një herë, se sa hipokrit në ban kjo tokë. Mirë, ka një model gazetarie që ti ndjek? Do më thënë, një personaj që ti do të doje t'i ngjaj ose që t'ka frymëzuar në televizionin? E ke fjalën për të veshurat? Jo, jo, një personaj i veshurit, të zhveshurat jeni ju të parët, si që... Të veshura nuk ka. Nuk ka? Nuk ka pasur. Për shëmbull? Për këtë të siguroj unë. Për shëmbull nuk ka pasur. Nërsa e sa për frymëzuar... Nuk ka për ty një femër të arirë në ekranet shqiptare? Vërtet? Se? Po s'ka. Të duken të dështuara? Jo, të dështuara, absolutisht. Ato mund t'jenë shumë mirë në pjesën e tyre, po mos më kalinë një mbres në njëre që të shkull flokë ta... Po jashtë Shqipëria? E huaj? Ka një model e? Nuk është se ndjekë shumë e dinë jashtë. Qëfar pasion është këti?
Gazetaria është ajmi i madhe. Sigurisht. Pasioni im tjetër është makina. Makina? Po. Ti japësh makinës? Po diku kam mësuar dhe unë një çik. Dhe çfarë makine ke ëndër? Janë shumë. Jo, çfarë lloj? Je nga këto goca që njef edhe sa cilindra ka makina, sa... Jo, aq në detaj, aq në detaj. Mashkulli ideal për ty është tip Vin Diesel? Ja. A? Nuk është një tip Fast and Furious me që ke qef makina? Jo. Ke provuar më parë të bësh diçka tjetër përveç se kësaj pune? Do më thënë modelen, këngëtaren? Jo, në fushën e artit, jo. Asnjëherë? Jo. Kjo ishte hera e parë. Si u zgjodhe ti? Bët audicion, shkove vetë apo të propozuar? Audicion. Shkova vetë. Ke të tentuar më përpara në televizionet tjera? Po. Dhe ke dalë zhgënjur? Shumë. Të vjeni natë për këtë fakt? Jo, di qam, për qam vjeni natë? Që u përfola për një gjaket të hapur para kamrave, ndërkosh që të futesh në një televizion, shumë e vështirë. Për mbrapa kamrave. Po pse shumë e vështirë? Kushta kuftoj, li ta kuftoj. Si? Besoj se e thash shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Mbrapa kamrave. Pse është mbrapa kamrave shumë e vështirë? Po se di. Po ti çka ti? Do të thënë njerëz zgjidhin me pushtet dhe me lek, pretendojnë se mund të kenë gjithçka në duart e tyre, por që a, ke fjalën për faktin që femrat duhet të kalojnë një herë nga drejtuesit përpara se të dalin para kamrave? Ti e the këtë? Ë? Për këtë po thua. Ti e the këtë. Ndërkohë tek zjarr ty ishte mbi meritokraci. Ti e the këtë në rast parë? Unë e tha, s'ka problem. Dhe në rast të dytë te zjarr më ka pëlqyer. Sinqerisht e them këtë jo sepse unë bëj pjesa e televizioni, korrektësia maksimale dhe mos dasha dhe mos dëshirimi i pronarve kur që të shkeli një punëtor me kamp. E qartë, cili është synimi? Përvec se, dakord, u bë ajo goditja fillestare, që është një gjetje, po cili është synimi më pas? Për shembull emisionin 360 gradë, çfarë planesh ka, ku do të shkoj, ti vetë aty brenda në televizion, çfarë lloj modeli, se do të thënë tani ti njihesh vetëm për dekolten drejt këndore. Po më vonë, çfarë synimi ke? Synimi është që mos të njihem fare për dekolten. E pra, e. Këtë kam synim. Dhe ke plane të mëtejshme për programe të tjera apo? Patjetër. Mirë. Në rregull, le ta njohim pak Enkin, çfarë muzike dëgjon Enkin? Të gjitha rrymat. Të gjitha rrymat. Je vajzë orëve të vona, do të thotë pëlqen jeta e natës shumë, pi apo je gocë që të lodh Tiranën në weekend. Më lodh. Të lodh. Mirë, lexon? Tani na i kërkon punë. Mirë, e sinqert e kjo. S'më the pak për partnerin tënd. Atë që s'ke, si do dohet t'i ishte? E rëndësishme është që të njihte normat, si kur të njohë dhe unë. Që do të thotë të njohë normat? Respekti, me së të njohë të normat. Po. Kultura. Dhe mbi gjitha besimi, po nuk që besnik. Zbëhet, a? Absolutisht. Nga këta djemë të qunat e mënqur që ka studuar ekonomik, financë, me syze, apo një mashkull treqës seksi me trup të bukur i palestuar? I mënqur, me syze, mundësisht dhe ti këtë kavanozi, që të kemë mësuar mirë, se mendoj se kultura kryesore meret nga bankat e shkollës. E qartë, dhe zdo konkurencë në qivë, do t'jeshtë ti e bukurë. Jo, absolutisht, po që edhe i bugur të anë i plus është ajo. Mirë, por nuk është të njëmi kërësar. Je posesive si natyra, apo je natyrë liberale? Liberale, dhe liberale. E njëvë gjelozin ti, qëfar ke bërë në një gjë për gjelozin? Absolutisht e zja. Je të rathuar në njërë? Ska shansë. Se? Në djenin tënde, apo jo? Në djenin, absolutisht. Në djenin ti me. Ti vetë je besnike? Shumë. Të trëm plakja? Shumë. Qëfar do ndodhi me ty kur ti t'kalosh bi 20 djeqë? Dhe kur dekolteja drejtë këndore të ketë problemet e para? Unë të thashë, unë nuk dua të vare më nga dekolteja. Bravo. Dhe një gjithë që dua shumë... Jo vetë në televizion, flasë edhe raport në vete, se të femra fillojnë ndryshime t'i e di. Edhe të meshë dhe të femra në basaj mode. Do pranojë ti bisturin për shumë? Do ndryhemi trupet? Jo.
Jo, absolutisht. Për asnjë lloj arsye? Për asnjë lloj arsye. Çfarë defekti i një vetes? Pak e shëndetshme, po pak fare. Pak çfarë? Pak e shëndetshme. E shëndetshme, mirë. Po përveç pjesës fizike, ka ndonjë defekt në karakterin tënd? Jam shumë kokfort. Je shumë kokfort. Të ka dëmtuar kjo? Të ka prishur punë ndonjëherë? Jo. Jo, të ka nxjerr për mirë. Absolutisht. Ku e sheh veten pas 10 vjetësh? Je 21 vjeç. Dhe sigurisht një vajzë ambicioze i bën planet afatgjate. Absolutisht. Në televizion? Po. Absolutisht që po. Kur e nisa tani dhe me këtë buj, nuk pretendoj të ndalem sikur asnjë gjë në botë. Ah, vërtet. Po. Dhe thash, në çfarë lloj formati? Është shumë e shpejta përcaktosh, po. Po. Çfarë lloj enki do kemi ne të projektuar mbas shumë kohësh? Një enki të zgjuar. Po pse tani si e zgjuara? Njeriu perfeksionohet dita ditës. Kam si... akoma për të mësuar. Ke akoma për të mësuar. Mirë, kur e mendon veten mama? Në shumë larg. Larg shumë? Deri në atë moment që un t'ia vlozoj të gjitha fëmijës tim. Mirë, beson në Zotin? Pafund. Mendon që po bën mëkat kur del ashtu në ekran? Jo. Pse jo? Sepse atë po e bëj me ndershmëri. Dhe kur dalin në televizion, dhe kur iki fare nga televizioni për në shpinë time apo të vazhduar rutinën time, e ti gjithmonë me kokën lartë, sepse vetes nuk i njof asë një turp. Nuk i njof, e qartë. E thua shumë shpeshtë, kaq e ke vuajtur këto ditë sulmin që kanë bërë njerëzit? Kaq shumë jam mërzitur? Qam ti? Jam shumë t'i bindeshëm. Qam? Shumë shpesh. Qam, do më dhenë, nuk e ke problem të qarsh dhe kur ka njerëz tjera, po mbyllesh vetëm dhe pasaj shpresh dhe kur del nga dhoma je sërish. Tani e qara është ku të kapi. Çfarë të bën më shumë për qarë? Pabesit. Dhe negativiteti më bën jashtë masa. E kam shumë si alergji. Negativitetin? Po. Si zjedh të largohesh apo ti luftosh njerëzit që t'japin ti energji? Ti luftoj absolutisht. Ti luftoj absolutisht. Po, si ke marrëdhëniet me femrat? Bën lehtësi shoqe? Jo. Jo? Pse? Pse e the dhe televizi vetëllak? Nuk bën lehtësi është as shoqe, as mik. Je tip vetmitar? Si? Je tip vetmitar, je natyrë që të përqendrish vetëm? Jo, nuk më përqendri vetëm, për kundrazi, ndoshta mund ta vuaj vetmi, por një shprehje thotë që më mirë vetëm se në shoqëri të keqe. Je zgënjur në një shoqëri? Asnjëherë. Unë nuk të lë hapësira të më zhgënjesh. Po pse? Kësh problemi. Si arrin këtë? Nuk e di. Mirë, në rregull, ne tani kam arritur. Ne kemi një ritual këtu në Oktapod kur je përballë pasqyrës, që është Enki duhet i thotë diçka personit që ka përballë. Pra Enki duhet i thotë diçka Enkit. Unë flas shpesh me veten time. Dhe unë Enkit i them vazhdo kështu si e ke nisur, dhe mos harro mbaj kokën lartë. Kjo ishte performanca e parë e Enkit e veshur, do më thënë e mbuluar, pa dekolte. Kështu që për erë të parë, pa dekolte ke dalë këtu. Jo. Ku ke dalë? Kam dalë të emisioni Zbardhi, e zjarë televizion. A, ke dalë të zjarë, jo them, televizion tjetër. Televizionin të në lejohet, aty. I bëjmë që ka njëri tjetër. Aty ke dalë për promocion. Mirë, një nisëm e që humor si e çuditshme, humor si provokative, nga i televizion lokal, zjarë, i cili në Shqiprin ton hormonalisht pak të frustruar kryoj gogja zhurmë, është një teknik për ishtë të vërtetë se përdorur edhe në shtetet e tjera. Se sa do zjas, e di stafi, Enki është e vendosur që të vazhdoj në rrugëtimin e sa, ishte një kënajsi që e kishëm sot për balë pasyurës në Oktapod, dy e dini që keni bërgjë gjithë ditës, në adon do e kaloni këtu me mua, pak publicitet dhe rikëthejemi pas pak në Oktapod. Faleminderit, Enki. Faleminderit.